Do tjetë qyteti Gjakuz, do tjetë mikpres si gjitha këtyre klubeve. Do tjenë aty, apo do të thujnë, apo qysh është qysh do tjetë organizimi? Tregu më pak. Ajo pak a shumë varet se si do të menagjerin klubet specifikisht se cila do më thonë udhtimin ose qëndrimin këtu, po ne në Gjakov do zhvillohen 19 ndeshje, do tjetë edhe kupa e ligës e parë, gjithashtu finalja kupës Superligës e femrave në basketbol, to ndeshje se cila do zhvillohen në Gjakov, edhe do ngjarja më e rëndësishme do ndodh me në orën 17 të shtunën, me 17 shkur, do më thonë, finalja, dy finale do t'i kemi, finalen e femrave në orën 2 dhe finalen e meshkove në orën 5, si ngjarje kërësore të këti aktiviteti. Tash, se klubet janë përgjegjëse për transportin edhe akomodimin nëse ato vendosin të akomodohen në Gjakov, ne jemi përgjegjës për organizimin e ndeshjeve dhe mbarvajtje në organizimin.